Përshëndetje. Jena për Kosova Infos edhe pyetja jonë e sot është kjo. Jena në rangun e pyetjeve qesharake, përgjigje serioze. Pesë motra kime gjetë, pesë motra jena, dy motra jena, ka pesë gishta i kena. Verës na harroni, dimrit na kujtoni. Kush a? Po sigurisht, dimri i ka këto. Jo, dimri, dy motra janë, ka pesë gishta i kanë, verës nuk i harron, krejt i harrojna, amo dimrit i kujtojna, edhe dimrit i dojna shumë, amo verës jo. Hajde de. I na mësu bijat me në arnë të pam verës, e këte e kishin të kundërt. Kundër në dimrit. Kush a? Po, e ti vetë. Po kush jo, kush janë? Unë po të veti. Deshta më të një unë të kum një mu pak. Po, bijat, a më do këto? Jo, bijat janë si bija edhe ato, amo si janë bijat tjetrat. Fëmija bija, vi kanë marak ku të vitë e dojtë, veç në të rrinë. Hajde, mirë. Hajde kush a? Ja, hajde. Dorëzat be. E, ta zam, më trujt zoti, kalofshit shumë mas mirë t'i patë.